Janë goxha të shtyrë në mosh, por këta rrugovas i harrojnë vitet kur marrin rrugë për të parë bukuritë e liçenit të Kuqishtes. Veçse ky jo i tëri takon Kosovës pas demarkimit të ri të kufirit. Këto është pjesa e këtij liçeni që pretendon me normalizi. Kjo është absurdja më e madhe. Kjo është mënyra më e dhimbshme më uqu, më ia dhon malit zi. Për ish-antarin e Komisionit Shtetëror të Demarkacionit Ali Lajqin, marrja e kësaj maje të malit nga mali i zi është të bërë me qëllim të caktuar. Për shkak se duhet merret kontrolli edhe prej këtyne majesh këtu, mundet me kalu deri në fund edhe madje me mjetet sofistikuar kalon në Bileq. Bileq sidomos në pjesën e Kullës atje. E kap krejt atë zonë, deri ka Klina dhe kalon në Rafshin. Nga kjo pikë e devijuar e kufirit u kërkohet mëshirë deputetëve të parlamentit që të mos e votojnë ratifikimin e këtij demarkimi. Edhe u kisha bori gjë deputetëve e kryecisë mos më nashtin të loshe, se s'kem mbështua pa gjak. Nga këtu banorët e zonës kufitare që kanë marrë me vete pankarta e harta e vazhdojnë vizitën edhe në pjesën ballore të maleve, nga ku thonë se u devijua më së shumti vija ndarëse midis dy shteteve. Veçse kjo vizit i shqetëson policët kosovar, të cilët shfaqen pasi kalohen fshatrat Haxhaj e Stankaj. Takua me juve, këtu njerë me shqyrë shka qëpësit. Po e shdash me bo një parlemrimi që ka me dalë dikush bas komitat. Unë e kom kosit një 30 vjetë që këtu në kodë, që di kom livadhe, të kësa livadhe. Për këta banor, ndarja e re e kufirit përfitime strategjike i sjell vetëm mali të zi. Vija kufitare është kjo pjesa ku takohet qielli me tokën me majat, shikoni. Vija strategjike është e cenume sepse kanë ra kufit lugjeve, lumejve, luginave, kufit në faktorin reliefor shkojnë qafave, majave, brigjeve, që i kanë deviju vetëm për shkaqe strategjike të kontrollit. Bal Hysnikaj nga Stankajt e Rrugovës ka diçka tjetër për të treguar. Këtu që kanë liftuat pat, babe, gjyshe, këta gjyshe, tonë gjallë mas gjallit, që tu i kanë lënë esnit, i kemë vorët, i kemë vorë rezat që më kanë met me gjallarët, gjyshi, këta gjyshi i kanë vorët ati. Lajqi u bën thirrje deputetëve të kuvendit që të premte në ora 15 të vinë në Kuqisht për të parë nga afër pasurinë që po humbet para ratifikimit. Është e ndershme, është e nevojshme me pas ilustrimin e me po venin, me po terrenin, me po faktorët cilët janë faktikisht të argumentueshëm gjitha sferat se këto janë pjesë të territorit të Republikës Kosovës. Gjithsesi nga këto vizita nuk bën të ndahet pika më e nxehtë, qafa e Qakorit, të cilën rrugovasit e quajnë më strategjiken, veçse për të shkuar atje duhet kaluar kufirin në Kull. Por këndepari autoritetet malazeze nuk lejojnë të filmohet me kamerë. Tash ti moli zi me një shpejtësit madhe pa u morë vesh ish me kërkoni hiç me njerë për menaxhon. Rrugovasit presin këtë premte që të vizitohen nga deputetet e Kosovës, e nëse kjo nuk ndodh, atëherë paralajmërojnë takim me qeveritarët e malit të zi për të gjetur një zgjidhje për, siç thonë, kthimin e 12.000 hektarëve tokë të humbur.